Kryeqyteti Sirian Damasku përfshin nga luftime ndër më të ashprat që nga nisja e konfliktit vitin e shkuar. Sulme me mortaja dhe armëzjarri raportuan aktivistë dhe banorë të tij, ndërsa forcat qeveritare u përleshën me ushtrinë e lirë siriane. Luftimet u zhvilluan ndërsa I dërguari I OKB-s dhe Ligës Arabe për Sirin Kofi Anann përgatitej të takohet me ministrin e jashtëm rus Sergej Lavrov për krizën siriane, ku Rusia mbështet regjimin e presidentit Assad. Anann pritet të kërkojë nga shefi I diplomacisë ruse të ushtrojë presion ndaj autoriteteve siriane që të nisin tranzicionin politik, edhe pse ka pak gjasa që Kremlini dihet I gatshëm ta bëjë këtë. Komiteti ndërkombëtar I Kryqit të Kuq njoftoi se konflikti në Siri është kthyer tashmë në luftë civile. Sulme të tjera janë raportuar edhe në zonat rreth Idlibit, Homsit dhe Hamas. Luftimet mes forcave qeveritare dhe rebelve të ushtrisë së lirë siriane janë afruar qendrës së Damaskut. Mortajat u përdorën në pjesën jugore dhe rreth kampeve të refugjatëve palestinez. Përleshjet vijuan edhe në orët e para të mëngjesit. Një karvan I ushtrisë u sulmua nga rebelët duke nxitur përleshje të tjera, ndërsa në disa pjesë të kryeqytetit protestuesit bllokuan rrugët duke djegur gomat e makinave. Ndërka qeveria siriane mohon të ketë përdorur armatime të rënda në sulmin ndaj fshatit Tremse. Vëzhgues të OKB-s mbërritën në fshat, ku banorët deklaruan se forcat ushtarake kishin kryer sulme të përgjakshme. Aktivistët fillimisht I përshkruan luftimet si masakër ndaj dhjetra civilve, por më pas u mësua se shumica e të vrarve ishin rebelë të armatosur.